Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, unë jam Ola Bruko, ky është emisioni Pikat Mbi. Në studio sot jam me zotin Artur Zhej nga 360 gradë.al dhe me avokatin e mirë njohur zotin Spartak Ngjela. Përshëndetje, mirë se erdhët në Pikat Mbi. Dje kuvendi i Shqipërisë miratoi afatet e vettingut, 118 vota ishin pro, 4 ishin abstenime për të miratuar zgjatjen e mandatit të organeve të vettingut, duheshin 94 vota, majoranca kishte 74. Partia Demokratike zyrtar zoi votën pro zgjatjes afateve të vettingut vetëm pak përpara se të niste kuvendi, ndërkohë LSI-a abstenoi, grupimi i kryeministrit Sali Berisha votoi kundër. Për organet e vettingut në fakt gjatë kësaj periudhe është folur shumë, po çfarë është në fakt zgjatja e mandatit të tyre, është një pazar politik apo është një domosdoshmëri për vendin ton? Për këtë do të flasim sot dhe jo vetëm në Pikat Mbi, po këtu do të përqendrohemi në pjesën e parë të emisionit. Zoti Zhej, apo jo, është folur gjatë për këtë çështje, për zgjatjen e mandatit të organeve të vettingut dhe më në fund u arrit në një votim të këtij procesi zgjatjes për të mandateve. Në të vërtetë, ka dhe spekulime dhe komente në lidhje mbi këtë vot, ku duket sikur mekanikisht Partia Demokratike, drejtuar nga Ruzim Basha dhe Partia Socialiste, çuditërisht nuk voton Edi Rama, megjithëse ishte në sallë dhe përballë, votuan të njëjtin objekt. Pra ka 2 milionë vota, shohet si një bashkim votash ose si vot për një objekt të saktuar që ishte e vettingu. Zgjatja e vettingu dhe për 3 vitet e tjera. Kërkes kjo me këmgullje e kancelerive perëndimore, kryesisht ambasadës amerikane për dhe Brukseli, dhe cilat me njëherë mbas votimit, dolën me statuset veçanta dhe përshëndetën e mbështetën dhe se thua që i dhanë një loj përgjigje zhë loj spekulimi eventual. Thënë kjo, unë do të doja të vlerësoj atë që ka në një diskutim të ti, tha ish ministri i drejtësisë dhe i brëndshëm Fatmir Xhafa, një nga njerëzit cilët kanë ndërtuar atë strukturimin e 2016-ës, që ja kujtojmë shikues dhe votimin e 140 deputetëve për vettimin e parë, pra për themelimin e këtij procesi, i cili në mënyrë do me thënë se tha që ndoshta kësti momenti i mungonte një komunikim më i mirë mediatik për të bërë të qartë, për të bërë të kuptueshme për opinionin publik se çdo thot zgjatja e këtij mandati, çdo thot cilat janë rrjedhojet e saj. Ka dy momente. Momenti i parë është edhe sikur votimi të mos kalonte, në mënyrë automatike do më nësh para parë që të vazhdoj procesin. Nuk është se, por votimi konsensual, konsensualiteti i këtij votimi, jep një formë kombëtare, nuk jep thjesht një formë partiake. Dhe Xhafa thoshte me të drejtë, më pak kaloi i pa nëmizuar fjalën e tij, se gjithsesi do kishim më shumë nevojë për një komunikim publik për të sqaruar njerëzit që është e domosdoshme që të ndodhe kjo dhe pse ndodh kështu. Kjo pjesë e arkitekturës së shpjeguese paraprake ka munguar, është pika më e dobët e ditës djeshme parlamentare, por gjithsesi mund të themi që amerikanët imponuan klasës politike shqiptare që të votojë zgjatjen e mandatit të vettingut. Ishte një domosdoshmëri, është një domosdoshmëri zgjatja e mandateve të vettingut për vendin ton, zotin Gjela? Është domosdoshmëri juridike. Sepse ka filluar ligji ka dhënë 16-ën. 2016, i bje 7 vjetë. Ata e menduan, nuk e menduan kjo do t'ishte kaqe gjatë. Ajo interceptimi i korupcionit. Dhe në këto momente duhet pranojmë që kam baruar pak më shumë se gjysma e personelit, gjukat prokurori, por që janë eliminuar rreth 500 me për korupcion, rreth 500 gjyqtarë dhe prokurorë, mos duket pak. Por këtu kishte një gjë që ne shqiptarët nuk ishim përgatitur. ONM-ja është e gjitha me ndërkombëtar. Ajo e bën hetimin. Ajo nuk ecën me partipri, se do ti e dua unë. Janë skrupuloz perëndimorët. Dhe ju shkoj shumë gjatë hetimi dosjeve. Shumë gjatë, sepse ata, pavarësisht që
të kapin shumën, por nuk e dinë justifikon ti dot shumën apo se justifikon dot shumën. Dhe vazhdonin hetimin edhe për anën profesionale, edhe për anën morale, por sidomos për anën profesionale. Për anën profesionale do shikonin dosjet. Që kanë të hetimit gjyqësor dhe të prokurorit. Do shikonin se sa është niveli tyre profesionale, kanë bërë dhe ata. Po shumica nuk pati mundësi që të shkonte deri te mendimi tyre për nivelin profesional, sepse nuk justifikonin dot pasurinë. Ku ta di unë për shumë që jetoj, se ti, ose X, Y, nuk e justifikon dot pasurinë. Kjo do ishte shpejtësi për ta këshim bërë këtë me partje pri, por nuk e bën kështu. Ata e bën me studim. Dhe studimi i dosjeve ju hëngre shumë ka. O në mësë. Se o në mëje ka bërë, s'ka shqiptarat e fare. Nuk kanë dorë shqiptarat. Aqësa kanë dhe në spak. Ko kanë dorë shqiptarat në spak, s'kanë. Drejtore nga ta. Pra këtu nuk flitet që forcë, që i thetim, a mos kanë në një... Kështu... Mos është ndojnë pazar politik, pra është pazar politik apo domës doshmëri, ju thatë është domës doshmëri. Ka forcë politike të ushtruar nga Washingtoni. Juridike, ju thatë ishte domës doshmëri juridike. Forcë politike ushtruar nga Washingtoni dhe këtu që ndodhi. Me savurare unë, qofshe i ka buar, sjelja e të dy palve ishte me trëmbje. Palve që votuan. Sjelja ishte me lëkundje. Të pak në këshumë më duke mua. Ja, do flasim për të pëmrejoni të bëj një pytje teknike. Ose pastaj, PS-ja është vonuar, deri sa të mbaronte reforma në PD. Mund t'ja dhe kjo. Se ardhja e bashës, kjo është analiza, ardhja e bashës, me forcën e politikës amerikane, kjo e dim, dhe me mbështetjen e politikës amerikane, sigurisht që të vaton të pra. Kurse ata, grupi Saliut, që ka vetëm Dajre dhe Daule ka, nuk ka të tjera, Dajre dhe Daule ka, i ra Dajre dhe Daule s'kotë, se s'prishtin do të punë, orkestrimit mafë. Tani, vim këtu. Do të flasim pas pak për këtë, po ju lutem një pytje teknike. Ju thoni që është domosdoshmëri juridike. Pse, kur kushtetuta, apo jo parashikon që pas 5 vitesh vetingun e bën KLP-ja dhe KLG-ja, kushtetuta që undryshua në 2006, a e parashikon? Po edhe njerë i rutëm, parashikimin e kushtetutës e këshëm bërë ne. Mendoj unë, edhe kë jam bibindur. Dhe në 16 ndoli kushtetuta. Kushtetuta është kujdesenca kësaj kohë. Nga dispozitat e ndruara kushtetuse, dolin në organet e spakut. Dakor të jemi? Po. Doli dhe KLG-ja, ajo më falë, doli dhe ONM-ja. ONM-ja, ju thashe njerë, ONM-ja, që ka bërë gjithë hetimin e këtyre, është me ndërkombëtar. Ska shqiptar fare atje, asni. Ska lidhe me shqiprin fare, kjo, kemi dhënë atyre garantit dhe i themi me më regulot drejtsinë, ne nuk e regulonim dhëtë. Ata morën kushtetutën, kryuan ligjet, kryuan ligjin e vetingun dhe vazhdojnë vetingun, ju thashe, ka janë eliminuar rrëth 500 gjyqtarë dhe prokurorë. Janë dhe 500 tjerë, ose mund t'jenë 400. Tani, kanë fituar, më falni, kanë fituar një 150, që kanë kaluar. Tani, është domosdoshmëri juridike, sepse ngele hetimi. Ngele hetimi për vazhduar vetingun. Vetingu është koncept antikorrupsion, që u bëtë gjyqtarëve. Okej, e kuptova. Po do kaluar edhe në politikë vetingu? Kushtetuta, këta këtë tonë të vetingu politikanëve, se nuk njojnë kushtetutën. Kushtetuta i ka dhe politikanët. Merë në kushtetutën i 6 metë, si ka dhe politikanët brënda, brënda të gjithë. Të gjithë që kanë kaluar në parlament dhe në qeveri. Unë kam qënë 3-14 vjetë. Ja, do jemi në edhim. Zgudohë. Në kuptoj. Për pasurin, flasim. E qartë, po pra. Tani, vim këtu. Janë këto, këtë thonë këta jo, për të bëjmë vetingun e politikanëve, e kërkon kushtetuta. Ska në vojkore, dhe flasim këtë. Tani, vim këtu. Duhet të mbaroj vetingu gjyksor, që të filloj vetingu i politikës. Sepse këta janë korruptuar. Blejnë ata shqitë në gjithë. E dire në ta e kapën, e kapi ekspertiza amerikane. Thanë, qofse, e kishte...
e kishte eksperimentuar edhe në Kroaci, kuptojmë, vim pas Kroacisë ne. Bulgaria dhe Rumania i shpëtuan. Fitoi korrupsioni atje. I futën në BE pa bër pastrimin. Po. Kurse këtu thanë jo do bëjmë pastrimin, pastaj vetë në BE dhe e bën eksperimentin në Kroaci. Kam dërguar në Kroaci avokatën më të mirë të zyrës time. Më i pa nga avër gjitha. Edhe e pa që ajo do kalonte këtu. Po erdhi më e fort këtu, sa ata nuk kanë prokurori të posaçme dhe gjykat të posaçme. Këtu ka prokurori të posaçme, këtu e ashpërsuan dhe më shumë. Ai qartë, okay. Domosdoshmëri juridike ishte zgjatja e mandateve të organeve të vettingut, thot zoti Ngjela. Cili është roli aktorëve politik në këtë domosdoshmëri juridike, zoti Zhej, sipas mendimit tuaj? Shiko, ka një, unë mbetem të skeptikët përse përket SPAK-ut dhe procesit vettingut, sepse ajo rrjeta e vettingut ka kaluar edhe peshë të ngordhur përveç se ata që janë të papaqshëm, kanë dalë shumë, edhe më katar kanë kaluar ka ajo rrjetë. Pra filtrat kanë qenë ndonjëherë të kompromituara. Kemi akuza politike për pjestar apo familjar të njerëzve që kanë lidhje me majorancën dhe që janë pjesë të organeve të vettingut. Dhe që normalisht kanë një premis për të mos dhënë një drejtësi të drejtë, por një drejtësi të orientuar. Thënë kjo, bilanci dhe i tanishëm, duke qenë se kemi dy ministra të majorancës në burg, që deri para pakoshme nuk mendohi që mund të ndodhte kjo. E dyta, ishte momenti që zonja Nikola po bënte të ditur vendimin, miratimin e zgjatjes organeve të vettingut. 118 vota, po. Po, me 118 vota, po. I zgjatën ata me 118 vota, po pra, mbaroja. Po pra, e di. Po sqaroja momentin kur pam të gjithë zonja Nikola në mes, prandaj. Okej, okay, zoti Zhej. E dyta, kemi një kryetar bashkie të dënuar, kemi disa drejtorë të rëndësishëm të administratës të cilët janë në hetim me SPAK. Për i fundit është drejtori i fondit shqiptar të zhvillimit dhe bëmat e tij të mëshme me 5.000 euro një darkë apo abuzime të pamendueshme që ndodhin underground të kësaj kupole qeverisë. Që do thotë, tani në qoftë se ti nuk jep një vot mbështetëse politike për vettingun dhe kuptohet dhe për SPAK-un, do thotë që e kundër këtyre proceseve hetuese, pra je bësh pjesë e bllokimit të tyre. Dhe Partia Demokratike ishte e detyruar, Kryetim Bashkë ishte e detyruar të çlirojë dhe veten e vet publikisht ka një kompleks. Sepse nëse nuk do votonin këtë proces të vettingut, do thotë që do kishin hapur, do akuzoheshin për kompleksin që janë të korruptuar dhe si të korruptuar nuk votojnë. Kjo që ishte një pasazh obligé, një kalim i detyruar ta bënin këtë. Plus që mendoj që ka qenë një kërkesë eksplicite e amerikane, ndaj së cilës ata kanë pa diskutim një marrëveshje publike për ta respektuar, sepse nuk kanë dyshime që ka një prapaskenë amerikane, ka një vijë amerikane, tek cilën Shqipëria masivisht është pro, sepse është pro interesit vetë kombëtar dhe pro interesave të veta të përgjithshme. Thënë në këtë optikë, e vetëm një gjë që i thon Bashës me intensitet në këtë periudhë, pra Partia Demokratike të drejtuar nga Luizin Basha, ka qenë pikërisht se ushqite, vazhdon të shpenj, bashkoi votat me Ramën, bile madje u ndërtua edhe një parabol tjetër që me që kishte një koincidencë si vinin prokurorët e Belg për të investiguar apo për të pyetur zotin Basha lidhje me deklaratën e tij për paratë kapur në Toyota Yaris 2-3 vite më parë. I than, u vendos një simetri e gabuar, than që ky u detyrua që të votoj, sepse për ndryshe e këta Belgjë do përndon marrëzirat pa lidhje, pa diskutim. Nga ana tjetër, argumenti për të mos e votuar këtë gjë, është një argument që nuk qëndron. Mendoj që mençurisht Lëvizja Socialiste për Integrim, megjithëse është e dakordsuar me themeluesit, me grupin themelues të Berishës, abstenuar. Se vota ku. Por ka dhe një gjë, që dhe një pjesë e deputetve të këtij grupit nuk ishe në salë dhe, se thuash, shpallën votën kundra, po pa qënë dhe prezent. Dhe kishe dhe një loj meraku për rjedhje votash. Pra dhe kjo nuk është shumë e qartë në konturin e vetë.
Abstenim është. Mos marrja pjesë është abstenim. Një pjesë nuk u paraqit fare, nuk e di, e kanë firmosur jo, një gjetje, po nuk e di. Megjithatë, 118 ishin aty, ata ishin në numër, çfarë? Edhe kundër ishin ata atje, tjerët janë abstenim, kurse ai që mungon atje nuk indirekt konceptohet që është abstenim. Po. Ja, ta dëgjojmë zotin Berisha si argumentoi votën kundër. E dëgjojmë.